Mirë, për të folur më shumë për suksesin e Shqipërisë në basketbol për meshkuj kundër Luksemburg, do të zhvillojmë një intervistë me trajnerin e Kombëtares, Afrim Bilali. Afrim, përshëndetje. Përshëndetje, Drilon. Ishte një fitore emocionuese, i nisni me këmbën mbarë këto kualifikuese. Dua të më zbulosh si ishte atmosfera pas këtij takimi, sepse vërtet që ne kemi vuajtur në ndeshjet e fundit me ekipin kombëtar. Okej, e para punës, kjo fitore është një arritje e madhe, mendoj, për ekipin kombëtar. Nuk kam lejuar asnjë lojtar apo pjesë safit largohet nga hoteli ku ishim tek Akademia Goga. Kemi darkuar bashkë, kemi biseduar, kemi festuar padyshim dhe pastaj gjithsesi është shpërndar në për ekipet e veta, në impenjimet e tyre të përditshme për të takuar përsëri në shkurt. Shumë e rëndësishme që tanisim me fitore këtë fazë para eliminatore, kundërshtarët tanë janë të rrezikshëm, është Luksemburgu, por edhe Rumania. Në analizën tuaj që keni bërë, ku e shikon Shqipërinë në këtë grup? Pyetja që i bën gjithmonë gazetarët, a do kualifikohemi, a do dalin parë të tjerë e tjerë. Unë gjithmonë shpreh që duhet i marrim gjërat gradualisht në këtë window si thuat apo në këtë shortek në ndeshjen e parë kemi pas me Luksemburgun dhe këto 10 ditë jemi përqendruar vetëm me Luksemburgun të drejtën duke studiu kundërshtarin në detajet e tyre më të vogla në mënyrë që të arrijmë fitoren dhe shpresoj të më thanë që edhe me Rumaninë bëjmë të njëjtën gjë në shkurt pavarësisht se Rumania është ekip shumë i mirë edhe sa Luksemburgi sa. Por unë besoj gjithmonë ke grupi, besoj gjithmonë ke puna e ekipit kombëtar dhe shkojmë gjithmonë për të fituar. Pastaj ja lën gjithmonë lojës. Kjo është e rëndësishme. Afrim, duhet të pyes, po shoh një frymtërën e ekipit kombëtar, basketbollistë të talentuar, të cilët janë pjesë e kombëtares, kanë pasur dhe paraqitje pozitive, por gjithashtu edhe një gërshëtim i lojtarëve me eksperiencë si Hysen Agolli. Po, është e vërtetë, Lon. Ideja është që unë kur kam marrë ekipin kombëtar, kam marrë me idenë që në ekip të ofrojnë çuna të ri, të çuna që janë me perspektivë, djemë të cilët kanë luajtur me gjithë zinxhiret e ekipeve kombëtare të moshave, e cila projekt që është për t'u falenduar realisht Federata Shqiptare e Basketbollit me krye zotin Ponari, dhe këto brez të cilët luajnë me kombëtarët e moshave nga 16 deri në 20 vjeç, sot mbushin ekipin kombëtar të rritur, dhe pa dyshim eksperiencat që kanë krijuar bën që në ekipin kombëtar të rritëve mos kenë më emocionet e paraqitjes me ekipin kombëtar, po të luajnë dhe të jenë konfident domethënë për të dhënë maksimumin dhe si shifet domethënë në ndeshjet, sidomos në ndeshjet që luajmë në Shqipëri, këto çuna të ri kanë dhënë maksimumin dhe kena fituar edhe me Çiprin edhe me Luksemburgun, që janë dy fitore që vinë në sallën Dimitraç Goga. Dhe janë për të përshëndet gjithë të quna dhe them që gërshetimi me brezin si që janë Hysen Agolli apo si që ishte Shima më përpara ka bërë që kjo këj gërshetim dhe me thanë tjetë sa me letë dhe ekipi djemë të rinë, ekipi kombëtarë djemë të në shpinë e tyret. Duhet pyes, si është situata në grup në Ilunu pak më tepër, kualifikohet direkt vëndi i parë, do ketë një play-off? Ma është informacion kualifikohet vendi i parë, pa dyshim, por më duket, sepse nuk e di qartë, nuk kam një informacion të detajuar, më thanë, dhe edhe vendi i dytë i renditur më mirë në grup. Në gjithë grupet që janë, po themi. E qartë. Mirë, për ndalur pak edhe te grumbullimi që ti ke bërë në Durrës me futbolistët, të cilët basketbollistët, të cilët kanë pasur performanca, po basketbollistët, sepse gjithmonë futbolli është sporti primar në fakt, por për ndalur te basketbolli sërish. Ka pasur rritje në fakt, shohim edhe ekipet shqiptare në Ligën Unike ku janë përballur me ekipet e Kosovës, kanë zhvilluar prezenca pozitive dhe besoj që këto mund të kenë ndikuar edhe në ekipin kombëtar. Absolutisht, unë mendoj që i parapunës ka qenë 10 ditë që nga data 15 nëntor dhe kjo falë Zotit Ponari dhe Federatës Shqiptare të Basketbollit që nga kanë mundësu një gjithë tjilë të grumbullohemi ke sala Dimitraç Goga. Është e bërë mundë një stërvitje serioze, 2 herë në ditë, e gërshetuar në orësa dhe me salën forcën e masere dhe vim ke paraqitja ndeshje me Luksemburgun, ku mund të them lirisht dhe me thanë që peshën kryesore, po flasin përveç pullazit dhe dushës që lunë në kampionat tjera, kanë majtë lojtarë që lunë në kampionatin shqiptarë, si që janë Shestani, Hysa, Hamati, Hysen Agolli, pa dyshim me
me moralin e ti, me peshen e ti dhe me lojen e ti, kanë bërë të mujtur dhe me thanë që këto, në këtë ndeshje përfaqësohemi identisht. Pa dyshim Liga Unike ka bërë të veten, përballen me ekipet të Kosovës, me lojtarë të huaj, me ekipe me shumë eksperiencë. Kanë bërë që këto lojtarë të cilët luajnë te Vllaznia, Tirana, bëjnë të mujtën dhe me thanë që të rriten me eksperiencë, lufta që bënë në lojt tjetë më afër realitetit të kombëtarës, dhe përballa me lojtarë me eksperiencë ka bërë që këto lojtarë kur vinë me ekipin kombëtar të jenë me dinjitet. E që kanë të kenë eksperiencën e tyre, cila ndihmon shumë në rezultat. Fitoria me Luksemburgun sigurisht nuk është një kundërshtar i niveleve të larta, megjithatë ka një impakt pozitiv. Sa do ndikojë për grumbullimin e radhës që të keni një tjetër prezencë pozitive? Prezantim limitoz. Luksemburgu është ekip shumë i mirë zaneve. Në Kosovën ka fituar me një, duke marrë në konsideratë që Kosova është një farë niveli më të lartë sa Shqipëria. Por unë dua realisht shunat, po shfrytëzoj ekranin tuaj sepse Mudharasi sot flas pas ndeshjes i vetmi ekran. Duhet t'i falenderoj realisht gjithë shunat sepse kanë fituar kundër një kundërshtari shumë më të fortë. Dhe nuk është Luksemburgu një ekip për t'u nervësuar, ne kemi vështirë të mërzitur shumë atë dhe kemi arritë të fitojmë. Në lidhje me ekipin mund të them që unë shpesoj shumë të këj ekip. Shpesoj të puna me djemë të ri dhe realisht një e mirë dhe shpesoj shumë edhe në shkurt pastaj kemi një përfaqësim të itës. Kjo është e rëndësishme edhe ne shpresojmë shumë të ju, jeni trajner me eksperiencë, tashmë keni drejtuar edhe të UTën, ekipe ndryshme, por edhe pjesë e kombëtares duke bërë atë gërshetimin i cili mund t'i sjellë sukses ekipit kombëtar të basketbollit, që duket se kohët e fundit është rikthyer te rezultatet pozitive, këtu duke analizuar dhe ekipet e moshave të cilat kanë pasur paraqitje pozitive në turnet e verës. Padyshim, domethënë kjo është një punë zinxhir, është punë ka 5 vjet domethënë që ekipet kombëtare të mosha marrin pjesë në turnet evropiane dhe kjo bën që lojtarët fitojnë eksperiencë dhe eksperienca është shumë e rëndësishme në lojën e basketbollit. Mirë, afrim ishte kënaqësi të kisha në Sport Magazin. Uroj suksese në aventurën me ekipin kombëtar dhe të kemi sa më shumë rezultate pozitive. Faleminderit.